për dëllimi. Kur hidhërosh me fëmijën tënd dhe dëshiron ta largosh nga një vepër, apo ta urdhërosh me diçka, do të vëresh. Se ai të kundërshton, ose të dëgjon, mirë po pa dëshirë dhe duke të uryer. Provoje një herë me të dashurinë, për dëllimin dhe butësinë, do ta shohësh se si ti do të mbjellësh në zemrën e tij dashurinë ndaj teje, dhe do të vëresh se ai do t'i dëgjojë dhe do t'i çojë në vend kërkesat e tua. Pra, përdëllimi apo butësia është prej gjurmëve të lënjes së hidhërimit. Pejgamberi, paqja qoftë me të, ka thënë: kur është vendosur butësia në një gjë vetëm se e ka zbukuruar atë, dhe kur është larguar nga një gjë vetëm se e ka shëmtuar atë. Ndërsa arabët thonë: butësia e nxjerr gjarprin nga vrima e tij. Po ashtu butësia e bën që ti udhëheqësh dhe vetë pa problem. Madje edhe një fëmijë i vogël me butësi i udhëheq dhe vetë. Mirë po nëse mundohesh që ta bësh një gjë të tillë me forcë, do të shohësh se dhe vetë nuk do të dëgjojnë dhe do të revoltohë. Prandaj ne duhet ta kuptojmë se çdo ndikim i mirë është për shkak të lënjes hidhërimit, dhe prej gjërave që rrjedhin detyrimisht prej saj janë butësia, qetësia, rehatia, përdëllimi, buzëqeshja, disponimi i mirë, afria me njerëzit dhe modestia. Tërë këto cilësit mira janë pasojë lënjes së hidhërimit. Falënderim për ata. Ebu Bekri, paqja e Allahut qoftë me te. Ebu Bekri Siddiku dëgjoi për daljen e Museileme gënjeshtarit, andaj hypi në një mimber i hidhruar dhe tha: Pasha Allahun, do t'i largoj vezveset e shejtanit nga koka e fisit të Beni Hanife me shpatën e Allahut, Halid ibn Velidin. Po ashtu ai u hidhrua ndaj atyre që nuk e jepnin zekatin pas vdekjes së pejgamberit, paqja qoftë me të, dhe tha fjalën e tij të njohur: Pasha Allahun, nëse ndalojnë prej meje edhe një cop litar, të cilin e jepni në kohën e pejgamberit, paqja qoftë me të, do t'i luftoj ata. Pastaj shkoi dhe i mundi renegatët me njësitet e mujahidinve dhe luftoi për hir të Allahut derisa i erdhi vdekja. Umer ibn Hatabi u hidhrua me Muhammedin, birin e Amr ibn Asit, kur ai e goditi me shuplak një të krishterë në Egjipt. Pastaj i tha ati: si ke mundësi të më kalosh mua, kurse unë jam biri dy fisnikve? Kur dëgjoi për këto fjalë, Omeri e thiri atë së bashku me babain e tij, Amr ibn Asin, dhe ja ktheu hakun krishterit. Pasi i tha fjalën e tij të njohur: përse i robroni njerëzit, ndërsa nënat e tyre i lindën të lirë? Mutesimi. Halifja Abbasid Mutesimi u hidhrua për shkak të në përkëmbje së nderit të një muslimaneje, e cila në një moment kishte thënë: o Mutesim, ku je? A i vendosit hakmerët për të, duke përgatitur një ushtri me të cilën çliroi qytetin e Amurijes. Këtë vepër e lavdroi poeti Ebu Temami në vjershin e tij të njohur: shpata është më e vërtetë se letra në transmetim të lajmit. Në majën e saj është dallimi në mes të talljes dhe hidhërimit. Derisa tha për përgjigje ndaj ofshamës së gruas: ju përgjigje zërit nevojtar, dhe për shkak të tij i rafshove qytetet zullumqare dhe more hakun e tij. Bejbersi. Dhahir Bejbersi u hidhrua shumë për shkak të rëmbimit të një femre muslimane, prandaj ngriti një ushtri me të cilën e ktheu atë dhe vrau zullumqarin që e rëmbeu atë. Erdoani. Kryeministri turk Recep Tayyip Erdoğan u hidhrua në Davos dhe u largua nga i vend kur njerëzit e pritën vrasjen e banorëve të Gazës me duartrokitje. Prandaj fitoi dashurinë e popullit vet, lavdërimin e njerëzve dhe nderimin që do të mbetet gjithmonë. Yusuf ibn Tashfin. Mbreti i Portugalis Alfonsi i dërgoi një letër Yusuf ibn Tashfinit, me të cilën e kërcënonte atë:
Jusufi ibn Tashfini u hidhrua shumë, u ngrit në këmbë dhe shkroi në anën tjetër të letrës: "Përgjigja ime do të jetë ajo që do ta shohësh dhe jo ajo që do të dëgjosh." Pastaj përgatiti një ushtri me të cilën e shtiroi Andaluzin dhe e mundit krishterin. Abdul Mumin ibn Ali. Mbreti i krishterit dërgoi një letër kërcënuese udhëheqësit të besimtarve Abdul Mumin ibn Aliut. Abdul Mumini ja ktheu: "Gjykuesi mes meje dhe teje është shpata." Hasan el-Benna. Ambasadori i Britanisë në Kairo shkoi tek Hasan el-Benna dhe i dha një çek me vlerë të madhe që t'ia përfitoi zemrën. Hasan el-Benna u hidhrua shumë nga kjo dhe shkroi mbi çekun. E kur i erdhi ajo Sulejmanit, ai tha: "A me pasuri më ndihmoni mua? E atë që Allahu më ka dhënë mua është shumë më e dobishme nga ajo që ju ka dhënë juve. Por ju krenoheni me dhuratat tuaja." Kryetari i Venezuelës. Kryetari i Venezuelës u hidhrua nga veprimet e Izraelit, prandaj e largoi ambasadorin e Izraelit nga vendi i tij. Ky është hidhrim pozitiv dhe qëndrim njerëzor i lartë, për cilin ai përmendet dhe falenderohet, sepse ai e ndihmoi të vërtetën. Ministri francez i punëve të jashtme. Sekretari i punëve të jashtme i Amerikës, Colin Powell, kërcënoi se do ta pushtonte Irakun, edhe për shkak se Franca e kundërshtonte pushtimin e tij. Ndërsa ministri francez i punëve të jashtme, Dominique de Villepin, ja ktheu sekretarit amerikan të punëve të jashtme me fjalët e tij: "Nëse ju jeni muskujt e botës, dijeni se ne jemi zemra e saj." Përgatite veten dhe mos u hidhro. Përgatite veten se shoku yt do të vinë kohë, mirë po nëse vonohet, arsyetoje atë dhe mos u hidhro. Përgatite veten se buri yt do të vijë të haj bukë së bashku me familjen, siç e ka zakon, mirë po nëse vonohet, dije se ai të do ty dhe pastaj do t'i tregoj shkaqet e vonesës, prandaj mos u hidhro. Përgatite veten se diskutimi që do të bësh sot me prindrit e tu do të jetë i dobishëm, mirë po nëse dele kundërta, dije se kjo mund të jetë në dobinë tënde, prandaj mos u hidhro. Përgatite veten se nëse kërkon pushim, do të të jepet, e nëse të refuzohet, ndoshta kjo është më e dobishme për ty, prandaj mos u hidhro. Përgatite veten se ti do të kënaqesh me pushimin tënd. Mirë po nëse ndodhin gjëra të papritura, kuptoje se kështu e ka dynjaja dhe mos u hidhro. Përgatite veten se ajo që kërkon do të realizohet, mirë po nëse nuk ndodh ashtu, dije se njeriu nuk mund të arrijë çdo gjë që shpreson. Shpeshherë errët fryn andej nga ania nuk dëshiron. Përgatite veten se do të bësh jetë të qetë dhe dije se dunjaja është vend qëndrimi i shkurtër për të gjithë. Përgatite veten se lutja jote do të përgjigjet, e nëse vonohet, dije se kjo është në dobinë tënde, prandaj mos u hidhro. Përgatite veten se jo të gjithë pjesëtarët e shoqërisë janë të kënaqur me ty dhe se do të dëgjosh dikë i cili të kundërshton. Kjo të ndihmon në përmirësimin e vetës, prandaj mos u hidhro. Përgatite veten se ka njerëz që i kundërshtojnë mendimet e tua dhe ky është mendimi i tyre. Ti pranoj atë si mendim dhe vazhdo me projektet e tua dhe mos u hidhro. Përgatite veten se shërbyesit e tu do t'i çojnë në vend të gjitha kërkesat. Mirë po nëse ndodhë ndonjë mangësi prej tyre, dije se çdo biri i Ademit është gabimtar dhe mos u hidhro. Përgatite veten se projektet që ti udhëheq do të përfundojnë në kohën e caktuar. Mirë po nëse ndodhë ndonjë vones, kuptoje se edhe ajo është pjesë e punës dhe mos u hidhro. Përgatite veten për gjëra pozitive. Mirë po nëse ndodhe kundërta, i qetë dhe pranoje realitetin. Përgatite veten se qëllimi i fjalëve është mirësia, e nëse ndodhe kundërta, tregohu tolerant dhe mos u hidhro.
Përgatite veten se do të kthehesh në shtëpi dhe gruaja do të jetë përgatitur për gjitha gjërat. Mirë po nëse ndodhe kundërta, ti i kënaqur dhe sërish duaj atë. Përgatite veten se do të kesh tregti të suksesshme dhe do të arrish fitimin e dëshiruar. Mirë po nëse ndodhe kundërta, kuptoje se kështu e ka tregtia. Ndonjëherë fiton, e ndonjëherë humb dhe mos u hidhro. Përgatite veten se do të kesh përvoje të suksesshme në punën tënde. E nëse ndodhe kundërta, dije se vetë përpjekja është një lloj suksesi dhe përpiqu njëherë e mos u hidhro. Përgatite veten se kërkesa jote do të pranohet. Mirë po nëse ndodhe kundërta, shkruaj një kërkesë tjetër dhe mos u hidhro. Përgatite veten se sëmundja do të kalojë dhe se mjekimi do të jetë shkak për shërim. Mirë po nëse nuk ndodh kështu, dije se ka shumë barna dhe metoda shërimit të tjera të cilat nuk i ke provuar dhe të cilat me lejen e Allahut do të jenë shkak për shërimin tëndë.